për të ndalur pak te konflikti në kepin e Rodonit dhe si duke e tashmë atje ka një mbivendosje, çka ka sjell këtë lloj konflikti? Ajo që ne dimi janë se kemi bërë me të të arrestuar me styre dhe ish deputeti Froku, është në kërkim shoferi apo truproja i tij cili ka qelluar edhe me armë, por gjithsesi kjo është një situatë le të themi delikate, ende është e paqartë atë se çfarë e ka shkaktuar, le themi, këtë lloj konflikti, kush janë pretendentët, kush, nga kush frytëzohet, pra e gjithë kjo sipërfaqe. Megjithatë, unë dua të përmend, ishte deputeti Mark Froku, ishte Hasin Antonio Lazari, Pal Doda, Martin Lazari, që u arrestuan për kanosje, mos kallëzim krimi, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe prishjen e rendit dhe qetësisë publike. Ata ishin shoqëruar në vendin e konfliktit, por më pas ndaj tyre u mor masa arrestit. Në polici, Froku ka thënë se nuk ishte djeni për konfliktin, ndërsa grupi hetimit ka administruar pamjet filmike ku janë dokumentuar veprimet e dhunës me spalve. Ndërkohë, Froku praninë e tij në zonë ka justifikuar si ndërtues i murit që ishte pajtuar nga përfaqësuesit e kishës, të cilët, siç thuhet, në njoftimin zyrtar kanë certifikatë pronësie. Referuar dokumentacionit, duket se pra, kanë dalë disa detaje përsa i përket pra, fatit e kësaj prone, por gjithashtu edhe problematikave. Unë të doje që në këto momente të merrnim një, le themi, opinion, ose të kuptonim një pjesë të të vërtetës apo të realitetit, asaj se çfarë ka ndodhur atje dhe ku qëndrojnë palët ose çfarë ka shkaktuar konfliktin. Kështu që do ta shohim së bashku me avokatin Sokol Dendreaj, që është përfaqësuesi i entit fetar provinca Frashenciane, e cila për ata që se din ndoshta qendrën e kanë në Shkodër. Përshëndetje avokat. Përshëndetje. Ka marrë vëmendje e gjithë kjo çështje për hirës vërtetës që nga dita e djeshme. Ne thuaj se dhe opinioni publik i marrë me personat e përfshirë konfliktin që ka krijuar atje, por kam përshtypjen se dhe opinioni publik do të di dhe ne kemi dalë një konkluzion se kush është e vërteta, çfarë ndodh pra pikërisht në kepin e Rodonit. Flitet për një mbivendosje të pronësisë së tokës, por gjithsesi ju si avokat mund të na thoni disa detaje se çfarë ka shkaktuar dhe kush është problematika, pra çfarë ka shkaktuar konfliktin dhe kush është problematika atje? Po, në lidhje me problematikat të desha të theksoj se provinca Frashenciane me qendër në Shkodër është enti fetar, ka një sipërfaqe tokë në kepin e Rodonit, ndër të tjera është edhe një parcelë për të cilën para disa kohësh ne kemi marrë informacion që ka një mbivendosje në lidhje me një nga numrat e pasurisë, me një nga numrat e pasurisë pronë në provincën Frashenciane. Në këtë kushte, kur është marrë një leje për rrëthimin, instalimin e një rrjete të rrëthimit ekzistues, është lidhë një kontratë shërbimi si pas regullove dhe ligjeve të përcaktuar nga urbanistikat, nga drejtoria planifikimit dhe kontrolit të territorit, është lidhë një kontratë shërbimi për krye punimes me shoqërinë Amele, ku një administratori kësaj shoqërie është Mark Froku, tashmë i arrestuar nga policia, dhe ditën e ngjarjes me datën 29 tetor 2023, kjo shoqëri ka qenë duke kryer punimet në kepin e Rodonit në fillim të pronës, duke instaluar, si që japin edhe vetë pamjet e kronikës, duke instaluar rrjetin të rrëthimit ekzistues. Pra ka qenë një rrëthim ekzistues dhe po instalonin pjesën tjetër të rrjetit. Por çfarë sipërfaqe që bëhet fjalë, avokat? Kush është sipërfaqja që disponon pala që ju përfaqësoni? Palat që disponon ka sipërfaqe më të madhe se sa sipërfaqe për të cilën pretendon edhe një shtetas nga fshati Shetaj. Kjo sipërfaqe për të cilën ai ka paraqitur një dokument është një sipërfaqe prej 5600 metra katror. Në fakt ajo është një sipërfaqe tjetër në dokumentacion që ka paraqitur ky shtetas është pasuri ar, në fakt provincia Frashenciane ka marrë këtë sipërfaqe që në 2008-ën, lloji pasurisë për cilin bëhet konflikt në emër të kishës është e llojit kullot, ndërsa zotëria i shtetasit tjetër i fshatit Shetaj e ka të përcaktuar në dokumentacionin si tokar. Në fakt i kishte kufiri mbidis tokës ar, jo vetëm ti shtetasi, po dhe shtetaseve tjerë të fshatit Shetaj ndahet
me pasurinë e kishës nga një kufi fizik, kufini fizik është një prrue, pra që do të thotë që nuk ka pas në momentin që Agjencia e Trajtimit të Pronave ja ka kthyer kishës franciskane sipërfaqen e tokës, nuk ka pasur konflikt, sepse kemi një kufi fizik. Dhe në pjesën tjetër, në krahun tjetër, ky shtetas që në vitin 92 ka marrë 23.000 metra katror si familje bujqësore. Pra, normalisht një dokumentacion tani për këtë sipërfaqe nuk e di nga ka rrjedhur, nga vjen. Pra është një dokument i cili është përgatitur shumë më mbrapa se sa AMTP-ja e vitit 92. Kështu që punojësit kanë qenë duke kryer rrëthimin kur diku nga ora 10 sipas informacioneve që kam unë, ka shkuar policia pasi aty është lajmuar se po bëhen ndërtim pa leje. Pra po kryen punime pa leje. Pasi është paraqit policia, është takuar me administratorin e kësaj shoqërie, kanë qenë edhe punojësit e tjerë, rreth 7-8 punojës, nuk e di se sa kanë qenë, nga shoqëria e që po kryen të rrëthimin e pronës, dhe pasi është qarruar me dokumentacion, kanë konstatuar policia që informacioni ka qenë i pasaktë dhe i gënjeshtër, kështu që ata kanë marrë informacionin i larguar. Pasi është larguar policia, aty kanë ardhur pasaj disa fshatarë me mjete të forta, disa, do më nënë i di që si pas informacionin që kanë qenë dy familje, familje Kaculli dhe familje Reka. Se nuk mund përfshimin gjithë fshatin, sepse gjithmonë kisha, duke qenë kufi dhe kufitar me fshatin e fundit, ose me këtë fshat, fshatin shere, ka pasur gjithmonë marrëdhënie të mira. Shumë punëtor, unë ka disa vite që punoj si avokat dhe përfaqësues si provizën franciskane Zoja Nunciat, ka të paktën mbi 12 vjet, dhe gjithmonë punëtorët kanë qenë të angazhuar edhe të shetajt, kanë qenë të punësuar në tokën e kishës. Kisha çfarë edhe një herë, çfarë dokumenti disponon, të kujt viti që ka dokumentacionin në rregull dhe pala tjetër që kishte 5600 metra, më sa më thatë ju? Po, diçka të tillë. Po, çfarë të kujt viti ka këto dokumenta? Edhe një herë këtë që të kuptojmë se çfarë ka ndodhur. Atëra dokumenti i pronësisë së gjisës është që 2008-ën. 2008-ës. Institucioni shtetëror, i cili ishtë Komisioni i Kthimit Kompensimit Pronave, sepse tani është ATP, Agencia Trajtimit Pronave, ka këthyr, ka trajtuar dosin dhe ka këthyr si përfaqin kisës. Aja është certifikuar dhe është në mërë kisës. Në 2019... Ju e keni me certifikat pronës, do më thënë, pala që ju përfaqësone. E ka me certifikat pronësie, që ju ishte me sa metra, më thatë ju, kundrejt 5600 që ka pala tjetër? Sa metra bëhet fjalë kjo e 2008-s me kthimin e pronë që e ka certifikuar, sa është, çfarë sipërfaqe? Sipërfaqja e 2008-s, sipërfaqja shumë më e madhe, sepse janë disa numra pasurisë, aty ka pasuri pyll, ka pasuri kullot, ka pasuri pa frut, pra janë disa lloje pasurisë. Dhe në total është një sipërfaqje shumë e madhe. Dhe qytetërisht, ky person i cili pretendon në lidhje me këtë mbi vendosjen, e ka marrë certifikatën 2019-ën. Pra jemi në një diferencë kohore prej gati 11 vitesh. Ju e keni marrë 2008-ën, pra pala që përfaqësoni po them ju, dhe zotëria tjetër e ka marrë në 2011-ën. Me çfarë statusi ka marrë dhe? Po, ka marrë, po ka një problem. Në ligji për kadastrën, është të përcaktuar se kur kemi raste të mbi vendosjes, nuk regjistrohet pronësia e personit të dytë. Kjo problem zgjidhet në përmes gjykatës. Pra nëse kisha e ka regjistruar në 2008-ën, ka marrë një certifikat pronësie, në ligjin për kadastrën, personi dytë që sjell dokumentacion për të regjistruar këtë pasuri, nuk mund ta regjistrojnë sepse ka një mbivendosje. Dhe autoritetet dhe punojësit e agjencisë shtetërore të kadastrës, hipoteka dikush ose kadastra, më përpara, duhet që të dalin me një rezultat, me një shkresë negative, me një vendim negativ, të cilës duhet i japin palës, pasi nuk mund ta regjistrojnë këtë pronë duke pasur mbivendosje. Pala që nuk e regjistrojmë këtë pasuri, i është detyrimisht, domethënë është në çmimin e saj, nëse i drejtohet ose jo gjykatës. Normalisht ai duhet i drejtohet gjykatës për ta gjithë këtë konflikt. Ndërkohë ju, prej sa vitesh e keni këtë lloj problemi dhe... Që shkelja, unë mendoj si specialist, do më normalisht si specialist, si parspecialisti, unë mendoj që gabimi është nga punojësit e aji që ka përgatit dhe ka registruar pasurinë në emër të shoqërisë Kaculli. Që do të thotë,
Që do të thotë që nuk duhet ta regjistronte pasi ka një pasuri tjetër të regjistruar. Dakor, po pritet, jo, s'është bërë pyetje avokat, se ju jeni njëri i letrave i procedurave, keni bërë kallëzim për këtë zotëri në të kadastrës apo të hipotekës? Ne kemi bërë kallëzim që në 2019-ën për falsifikim dokumentash. Dhe kush është fati i procesit? Nuk e di. Procesi duhet është në hetim. Pra ju e keni regjistruar se edhe ata në kur ata data në 2019 më njerëz apo kanë marrë vesh, pra? E kanë bërë denoncimin. Jo, denoncimin nuk e kanë bërë, denoncimin e kanë bërë ne. Po pra, po me njëherë sa është marrë vesh, dikush ka 5600 metra katror në tokat që pretendoni se janë pra të kishës. Kjo është ideja, këtë po duaj që të... Jo pretendohet. Provinca Franciskana Shqiptare ka me të certifikuar këtë sipërfaqe. Në 2019, kur jemi gjithë... Po, disa shprejnë dhe pala tjetër dhe izotria thot janë të mija këto 5600 metra, pra ndaj po them kështu. Po s'ka si tjetë ati kur ka një mbi vendosje. Nuk mbi vendosët, nuk mund të mbi vendosët. Dhe për këtë arsye kemi bërë një kallëzim për falsifikim dokumentash. Çështja është në prokurori dhe unë nuk e di fatin e këtij procedimit. E kuptoj. Ndërkohë ju kishit ju avokat, pra që përfaqësoni pikërisht Francisa, ju kishë kontraktuar pikërisht ish deputetin i cili do të kryente këto procedura. Megjithatë, Po, mund ishte një kompani apo ka lidhje dhe ai man fetare shtëpisë. Po, provinca Franciskane në mënyrë vullnetare, ai është afruar në mënyrë vullnetare, kemi lidhni kontrat, ai është ka qenë duke kryer punimet, kemi lidhni kontrat shërbimesh për kryer punimesh, jo kontrat qiraje. Kemi kontaktuar pa tjetër, ai ka qenë të rënë bashkë me punojësit, dhe në këtë rast kanë ardhë dhe kanë godit dhe kanë qëtu me mjetet forta. Familjet e kacurve, familje rekë. Dje, avokat, përdor, atje, dje, dy ditë më parë, po, janë përdorur edhe armët, avokat. Po, po, pra, themi se për personat të cilët kanë armë, sa kam marrëveshje, kanë qenë të afërmit të shoqërisë kacurit dhe Samir Rekës. Dhe aty kanë janë bërë paktën mbi 20 veta. Dhe ne nuk mund të, unë nuk mund të identifikoj të thuj që ka pas, që është qëllu me armë, po unë nuk e di. Të pak nga informacion që kam pas, unë nuk e di. Po, shpallur në kërkim shoferi, apo... Po tani ata janë pjesë të hetimit edhe pjesë të hetimit nuk e di se si mund të jetë shpallur një person në kërkim. E kuptoj, po. Duhet të ketë prova. Normalisht policia derisa ka shpallur kërkim, nuk ketë indici. A ka moral në këtë gjë që të paktën nga pala juaj të ketë edhe element të tillë që të ngrenë armët edhe të krijojnë situata të tilla? Se në këtë rast ti je besimi, ti jeni avokat, po është edhe çështje shpirtërore, është me disa parime, me disa rregulla. Nuk e di si ka pas një reagim për këtë. Në këtë rast unë thashë edhe unë nuk jam pjesë e hetimit, pjesë e hetimit është policia. Nuk ka moral, edhe far morali nuk ka që të arrestohen edhe viktimat, të arrestohen edhe autorët. Se në këtë rast ata kanë qenë duke kryer punime. Pra, nuk është se punojësit të shërbimit kanë shkuar në fshat dhe kanë dhunuar as shoqëri Kaculin, as Jam Mirekën. Ata kanë qenë duke kryer punime në territorin e kishës. A mund t'ju pyes shumë thjesht? Për mua nuk ka licencë. Për mua nuk ka licencë. Po, ma thuaj. Megjithatë, unë nuk mund të flas sepse ata janë pjesë e hetimit. Nëse ky person që është pa kërkim, është fajtor dhe ka provë, normalisht le të shkojë në gjyq. Aty nuk është shkuar për të krijuar një incident, aty është shkuar për të rrethuar dhe edhe kjo shoqëri është afruar në mënyrë vullnetare. Pra është armë në mënyrë vullnetare për të bërë këtë rrethim. Pa interes, apo thonë. Po pa interes, normal për të ndihmuar kishën dhe ka pas një leje rrethimi, leje e cila do t'i marron të afati. Prandaj ka qenë kjo për yulla për të shfrytzuar dhe kohën që të marronin punimet. Kam përshtypjen se pak kanë informacion se çfarë është provinca franciskane me qendër në Shkodër. Meqense jemi së bashku, shfrytëzojmë këtë hapësirë që edhe të kuptojmë se si u gjendën aty pra pronar të kësaj sipërfaqe në një nga perlat, siç është kepi i Rodonit në vendin tonë, por që për fat keq duket se dhe aty gjatë këtyre ditëve dhe unë, por mbaro opinionin publik, kolegët e mi gazetarë kemi parë disa pretendent prona aty. Por gjithsesi, aty është vetëm një pretendent, aty është një pretendent pronën, kufi me pronën e provincës. Të gjitha ata fshatar, pra është një sipërfaqe rreth 30 sa mijë metra, 40 mijë metra, janë pajisur me ligjin për tokën 7500 nishin dhe janë pajisur të gjithë pronarët. Të thash edhe një herë, pronarët do të thonë pronarët e shetajve.
Në ligjin për tokën, edhe personi për cilin e bam fjalën, shoqëri Kaculli ka 22.000 metra katror, e cili ka përfituar mbi bazën e ligjit për tokën, ligjit 7501. Jo, po, ju më thatë bëhet fjalë për 5600 metra. Po pra këte për të nënë më mrapa, pra kjo, kemi një problem, sepse ky person në një vitin 1992 ka përfitue 23.000 metra katëror tokë mbi bazë të ligjit për tokën. Po. Pra ligjit 7501. Po. Qytetërisht, na pretendon tani për këtë 5.000 metrëshin në vitin 2019 dhe merr një certifikat. Shtrohet edhe një pyetje. Pse nuk e ka marrë në 92-shin? Por e merë në 2019 si përfaqen prej 5700 metra katëror. Pra, është pjesa e time dhe unë nuk mund të flasë më tepër. E kuptoj. A një të kajo që u pyeta, qëfar janë freshë, se anët, qëfar dokumenta që kanë marë pra këto prona, si përfaqen nuk ma the avokat, nuk e di, tre herë të pyeta, po nuk më the se përsa, se aty 22.000, 5.000, aty flitet sa metra janë. Jo, jo, 22.000 metra katëror është pajis shtetas i shqyqëri Kaculli. Po. Pra konflikti është me këtë shtetas. Ky shtetas është pajis me tokë... Po jo për 22 metra, është për 5600 metra të tjera. Jo, jo, është pajis edhe njëherë, është pajis me 22.000 metra në vitin 1992 me AMTP, aktin e marrjes tokës në pronësi. Ky shtetas i qytetërisht na pretendon atë për një sipërfaqe tjetër e cila është kullot dhe i është kthyer provincës franceskane e Zoja Anunciata. Po ky dokument, kjo sipërfaqe pretendohet në 2019-ën. Kjo sipërfaqe është bashkë me, pra ka qenë kufi me sipërfaqen për të cilën ai është bërë pronar për sipërfaqen 22.000 metra katror. Pra i ka përfituar 22.000 metra katror. Tani pretendon edhe 5.000 metra tjera katror, që normalisht ai duhet të kishte pretenduar 92-shin. Dakor. Tani po kisha me çfarë dokumentash, përse me çfarë dokumentash kanë arritur që t'i bëjnë pra në 2008-ën që të marrin aktin e pronësisë? Institucioni i cili njef dhe këthen ose kompeson pronën, ka qenë zyrat rajonale të këthimit dhe të kompesimit pronave ish pronarve, të cilat kanë qenë në gjithdo qarkë të rrethve të Shqipërisë. Më mrapa është ba Agjencia Trajtimit Pronave. Bi bazën e komisionit këthimit dhe kompesimit pronave, është pajisur provinca franciskane me sipërfaqen e tokës. Kjo sipërfaqe është e trashëguar, ka pas dokumenta ligjor, ka pas dokumenta hartografik, dokumenta ligjor ka qenë që në 30-ën, 35-ën, 23-ën, dhe në 67-ën, ku regjimi komunist ka sekuestruar të gjitha pasurit e luqme dhe të paluqme. E kuptova, po aty bëhet fjalë edhe për një kala, edhe për këto keni dokumenta për shpjese pronës? Kalan për sipërfaqen e trullit i është njofur provincën franciskane. Përsa i për këtë kalas, trulloj nuk është këthyrë sepse është monument kulturë, kështu që edhe kalan edhe ka mirëmbajt gjatë gjithë kohës, qenë nga 92-shi, se provinca franciskane fretin në Shqipëri, franciskanët në Shqipëri janë të pranishëm qenë 92-shin. Dhe kështu që janë kujdesur edhe për kalan në momentin kur ata kanë marrë si përfaqet në kepin e rëdonit. Ndërkohë shfrytëzohet nga palët e tjera kjo pronë? Se më, kam të gjuar që dhe atje kishte pretendime për zjatje kontrate. Zani, nuk është një çudie se histori shqiptare janë këto, që shja i pronave për shkak ligjeve dhe pas viteve 90 e këtej, kështu vjen në vëmundje, po ajtë i shpjegojnë disa detaje për të dhe në vëmundje rastin. Normalisht duhet ngrihet zëri, jo vetëm për institucionet të fetare, por edhe për çdo shtetash, pasi akoma e gjithë sipërfaqja edhe prona nuk janë kthyer as institucione fetare, si edhe ka shumë pretendime dhe sorallatën me vitet e tëra në përgjykata për të kthyer sipërfaqjen, për të marrë pronën e tyre pronari. Në këtë rast e flasim edhe për dokumentacion dhe për endet fetare, konkretisht edhe për provincën franciskane, e cila nuk ka marrë të gjitha pronat që i takojnë. E kuptoj. Kjo është një apel, normalisht është një apel edhe për shtetin, një është një apel sepse Agjencia Trajtimit Pronave u mbyll në vitin 2019 dhe shumë dosje dhe shumë praktika ato janë tërhequr dhe janë në përgjokata. Duke pasur parasysh edhe sistemin tani gjyqësor që ka zvarritjet të mëdha për shkak të edhe të mungesës së personelit, për shkak të edhe vitingut, seancat gjyqësore zgjatën me shumë të tjerë.
Kështu që normalisht edhe ligjit që ka ligji 2020 për trajtimin e 2020-s që ka nxjerrë qeveria shqiptare, në nenin 66 te këtij ligji është përcaktuar që institucionet fetare të kenë përparësi për njohin kthimin dhe shqyrtimin sa më përpara të gjitha kërkesave, qoftë në institucionet shtetërore, qoftë edhe në institucionet të sistemit gjyqësor. Një pyetje të fundit, avokat. Keni dieni ju se kush mund të jetë pas kësaj historie? Ju përmendët palën kundërshtare, po them unë, cilin dhe është paditur. Por ideja është shkojmë ndoshta edhe më tej. Kemi të bëjmë me grupe që janë pas kësaj historie, mënyra se si janë pajisur me dokumenta që thoni ne nuk kemi informacion dhe pse keni bërë, e keni çuar, pra, i bërë një padithat. Po, unë këtë tashi nuk e di, këtë nuk e di. Faktikisht, ata duhet merret organi procedurës, është prokuroria në këtë rast që duhet të kryjnë hetimet plota të gjithanshme, edhe t'i shkojnë problemet deri në fund, sepse këto probleme kanë ndodhur, AMTP në Shqipëri, domethënë ka pas shumë AMTP aktit marrjes tokës në Prancë, jo vetëm Durrës, por edhe në shumë qytete të tjera që kanë qenë të falsifikuara, ka dokumente praktika që janë të gjitha të falsifikuara. Ne kemi në komun ka unë si person jam ndesh me problemin e tilla që janë gris regjistra, pra kemi shumë probleme të cilat normalisht që duhet. A ke një emër, kush ja ka dhënë palës tjetër dokumentin? Kush është zyrtari që ju keni, ndaj cilit ju keni bërë padi? A mund t'na i thonë? Referuar dokumentit, procedura dokumentit janë AMTP. AMTP jep Komisioni i Ndarjes së Tokës në Fshat. Ky dokument duhet të ndjeqin, është në dy kopje, dhe duhet të ndjekë rruga pasi merret dokumenti, shkon në prefekturë, prefektura paraqet AŠK-s dhe mbi bazën e gjithë dokumentacionit hartohet plan vendosja. Dhe shikohet nëse kjo familje ka marrë më shumë tokë se sa i takon për frym, dhe bëhet pastaj procedurat të gjitha praktika që i kanë qenë të përcaktuar në ligj dhe bëhet regjistrimi kësaj sipërfaqe dhe shikohet konformiteti i saj. Saktësia kësaj AMTP-e. Faleminderit, avokat. Unë mendoj që kjo AMTP nuk është e rregullt e kësaj prone. Unë e mendoj. Dakor. Avokat, faleminderit që më bashkove sot për shpjeguar një pjesë asaj se çfarë ndodh edhe nga ana procedura kush janë pretendimet. Se dihemi marrë thuajse me persona të shoqëruar, shumë kanë qenë persona që kanë hyrë në intervista, ndërkohë u duk sikur aty kishte shumë interes, por gjithsesi besoj personat ka ndodhur një fenomen faktikisht. Po, duke qenë edhe koha e shkurtë e ngjarjes dhe e kryerjes së veprimeve procedurale nga ana e policisë, është nuk e di, domethënë normalisht në anën e policisë është pa e ullës që të shoqërohen dy palët, dhe unë nuk e di nëse të dy palët do të kenë faj, sepse normalisht ata kanë qenë duke kryer punime dhe unë nuk e mendoj që ata kanë shkuar, sepse kisha distancohet nga çdo lloj dhune, normalisht nuk më ndaj përfaqësuesit tyre, ata do dalin vetëm në një deklaratë mendoj unë, por unë kam dalë në emër tyre, nuk kam dalë me mendën time dhe këtë intervistë që më keni kërkuar, unë kam dalë gjithmonë duke marrë mendimin e tyre që të dalin të prononcojnë për aq sa di. Kështu që shumë e vënë në fakt kjo dalje sot për të kuptuar dhe ne se dieta pa të tjerë personazhe të cilët japin, unë e shoh që japin në shumë, domthonë edhe jo pasaktësira, në shumë media, sepse normalisht thashë edhe administratori i kësaj firme ka qenë Mark Froku, që ta dinë edhe mediat, ai është afruar dhe ka i afruar kishë që ta bëjnë të punim të rrëthim, të ndihmojnë falas për pun rrëthim, edhe normalisht ai është arrestuar bashkë me tjerë, nuk e di se cilat janë provat, të cilat janë bazuar policia, sepse momentet e para janë veprimet policore në drejtimin e prokurorit për të arrestuar këta persona. Por nëse e kanë pasur ullës që të shoqërohen dy palët dhe të kryer pastaj veprime të tjera hetimore. Faleminderit, avokat.